Adriatic Lala shpalet në kërkim ndërkombëtar. Spaku ka shpalur në kërkim ndërkombëtar Adriatic Lallën. Policia e Tiranës i është përgjigjur me një shkresë zyrtare prokuroris së posaçme kundër krimit të korrupsionit Spak, ku e informon se ish kryeprokurori Adriatic Lalla nuk është gjetur. Uniformat blu kanë bërë verifikimet me metoda speciale, por nuk e kanë gjetur ndaj dhe i ka kërkuar Spak të nisë procedurat për të shpalur Lallën në kërkim ndërkombëtar. Nga verifikimet e kryera, Lalla rezulton të jetë larguar jashtë vendit pak ditë para shpalljes së vendimit të gjykatës për ta dënuar atë me 2 vite burg dhe për t'i konfiskuar pasurinë. Lalla u dënua me 2 vite burg nga gjykata e apelit, por nuk gjenden nga forcat e rendit. Ditën që u dha vendimi, policia i shkoi në banesë për të arrestuar, por Lalla nuk ishte aty. Ai u shpall në kërkim kombëtar dhe të gjitha komisariatet u informuan për arrestimin e tij. Sipas burimeve, policia pas kërkimeve të bëra nuk e ka gjetur dhe prej disa ditësh ka vënë në dijenin Spak se nuk ka mundur të bëjë arrestimin e ish kryeprokurorit. Madje policia nga verifikimet që ka kryer arrin në përfundimin se ai ka dalë jashtë vendit, pasi figuron në sistemin e Times se ka udhëtuar në Itali para vendimit të gjykatës dhe nuk rezulton të jetë kthyer në territorin shqiptar.